që mendim keni në lidhje me kandidatin opozitës? Duhet jetë nga forca e Partisë Demokratike apo nga forcat e tjera të vogla? Deshi nga forcat e vogla ne s'kemi përfitim as populli as kujt. Ne duhet kemi Partinë Demokratike, kjo është si baza kryesore e popullit shqiptar. Aja ka gjithmonë ka dhënë shembull dhe shembulli i tij dihet është realitet. Ne nga Partia Demokratike duhet të jetë kandidati. Unë dua që të jetë një person që të drejtojë sa më mirë qytetin e Durrësit. Qoftë nga një krah, qoftë nga tjetër, unë mendoj individi, nuk mendoj për parti. Partit është e mirë që të jetë të ndryshojë njerëz që u bë 8 vjet, të marrë forca politike tjetër. Ka 20 vjet e ka Partia Socialiste, asçi gjos ka bën këtë vend. Shifni me sy këtu. Forca e djathtë është e djathtë. Aja regulon këtë vend. Për ne, të marri për dëja. Partia Demokratike. Unë jam demokrat me drejt, atë du. Këto vajnjushe, këto dagot që kam bërë për ladat dhe, ku gjenë lekët? Për a që ma mirë është Partia Demokratike, ma... Si gjithë botër mo? Demokratike. Vjen menimi. Pse mendoni për Partinë Demokratike? Të di ku kemi shku më mirë, mësa e? Kandidati për kryetar i Bashkisë së Durrësit duhet të jetë nga radhët e Partisë Demokratike apo nga radhët e partive të vogla aleate me Partinë Demokratike? Thjesht qytetaria durrësake gjithmonë ka pas kuadro për cilën e kanë përfaqësuar qytetarinë durrësake me dinjitet, me një lloj aktiviteti të kohës, të moderum në pikpamje, të cilët me rrjedhshminin e tyre, me punën e tyre, me aktivitetin e tyre e kanë qenë Partinë Demokratike të Durrësit në një start të atillë shumë të kënaqur. Pamërsisht se humbjet kanë qenë mbi 8 vjeçar në lidhje me pasojat që patëm, për vetëm arsye sepse nga qendra, unë do flas si një demokrat i thjesht, si një qytetar durrësak i moçëm, nga qendra kanë ardhur me rekomandime. Sot, ky popull që s'të falë në votën e ti, që nuk reagon me ashpërsi, që gjykon me qetësi, da hulli votën aty ku e adon e bardha zemër dhe aty ku e një figurën për të drejtu Bashkinë e Durrësit.